faleminderit. Më kanë treguar që ti e ndjek programin ton. Patjetër, është një program shumë i mrekullueshëm. Gjithkush e ndjek. Ndërkohë ti di që dikush ka ardhur sot këtu. Të më thonë e dikte, po kam shumë emocione. Ke fjetur mbrëm? Absolutisht kam dy ditë që nuk fjetur. Bo, bo. Të pak të... Po i lutem, qoj një mesajt një natë për para, jo dy ditë për para. Kam një pytje. 12 vjeç, që të tha mëndja? Po... Më qove vite më para. E di... 21 vite më para më qove. Fëmi ardit, fëmi. Këta janë, kjo është dashuri fëmish, nuk mund të thomi dashuri. Kjo ishte një... 12... Ishin shumë gjëra. Ishin shumë gjëra që më kanë quar drita sajt. Edi, do të quaj e sot një gabim? Pa tjetër, absolutisht po. Do të ishte një mesaj shumë i rëndësishëm për një brez që rritet. Pa tjetër, absolutisht po. Dhe që mendon që në moshtë vogël, unë tani jam rritur, jeta është e imja, do të bëj si të dua. Absolutisht. Por për fatë, Zoti, të dha një dritë jeshile. Pa tjetër. Shohim kush ka ardhur sot në program? Me emocione shumë të mbaja. Ja të shohim aty për balë. është djali, Aureli. Aureli. Si që më bunë një ardit e rdi me mu. Nuk jam mund. Ka një mesaj do të adigjojmë? Pa tjetër. Forca, Aureli. Halo, mam. Përshëndetje, drita e si vetë mi. Për falit që të kam rejtë. Asjo, është një gënjeshtër e bardhë. Sot kam pru këtu se du të falenderoj. Du të falenderoj që këshin një gru kash shumë e fort që ke mërë mundimin të ikësht në Europë me dy fëmijë të vegjël, që e le jetën tatë mas nesh, sakrificat që ke bo për ne, gjakun tatë që e ke dhonë për ne. Të falenderoj shumë që të kam nonë. Jam djali ma krenar në këtë botë që mund të thëllë ty nën. Për mu jemë është trenta në botë. E gjithashtu dhe ty edhe juve. Të falenderoj që e mora atë rrugë, që t'hikim atje, se vujtëm shumë, por si që shefja kemi dalë. Sot ne jemi... Si motër e vlanë, nuk jemi si nonë e bërë. Jam kënare për këte. Shiko, më pak diferencë ke ti me mamin, se sa goca ime me qunën tim. Kure me ndonë, okej. Falenderoj ty, gjithashtu dhe gjagjin. Ju falenderoj të dyve shumë fakt, se dha im fakt do kështë të shenë sot të, po nuk e dija që do jetë në Shqipëri. Ju falenderoj të dyve që keni bo shumë sakrifica për mu, e për motrën, edhe motrën do kështë pas shumë dëshirë të kështë të shenë sot të, por që ja se jam vetëm. Ska problem. Aureli e mori inisiativën. Ska problem, jam shumë i një të zotë të jardit. Gjdo sakrifis që unë kam bërë njëtë, që ofë për vetën, pikërisht për fëmijët, që është më shumë e rëndësishme, se njëri ju për këtë jetë kanë, mendoj unë. Për fëmijët, edhe jam shumë krenare ardhit që i kam rritur, me të vërtet i kam rritur me vështira shumë të mëdha, me vështirësira dhe më thonë të pa përshkruar, se jeta ime është një film, mendoj unë, ama ja ka vlejtë.